Në këtë video do të bisedojmë pak për legato. Për me njoft legato dhe mënyrën e duhur të artikulimit legato, ne duhet me kuptu së pari pianon si instrument. Do me thonë mekanika e pianos, tingulli i pianos prodhohet përmes shtypjes së tastit dhe dinamika e atij tasti varet vetëm nga shpejtësia me të cilën shtypet. Do me thonë kjo është fakt shkencor. Sa ma shpejt e shtypim, aq më fort qekani do të godet telat. Dhe pas këtij momenti, ky tingull shkon të hup intensitetin dhe derisa dikur bëhet i pa dëgjueshëm. Do me thonë na vetmja gjë që mujmë me kontrollu në piano është shpejtësia me cilën e shtypim, sa e mbajmë dhe shpejtësia me të cilën e hekim tastin, e hekim gishtin nga tasti, respektivisht shpejtësia me të cilën damperi e nal tingullin mos me rezonu. Qëto janë 3 gjona cilat ne fizikisht mujmë mi kontrollu. Gjitha këto që u përmenden janë krejt në funksion tjetër, në funksion të për neve që me pas kontrollin më të mirë. Përndryshe piano i din vetëm këto 3 faktorë edhe mbas këtyne 3 faktorëve pianot moderne cilat janë të lidhune me elektronik kanë mundësi me bo replay të asaj që kemi lujt, pasi që në mënyrë të saktë e rekordojnë çdo lëvizje tonë, qoftë edhe gabim, sa e mbajmë secilin tast, sa e shohim dhe janë në gjendje me reproduku. Mirë po ne nuk jemi robota, ne nuk mujmë me kontrollu në atë mënyrë vetën, as gishtat tonë, andaj është me rëndësi me kuptu çka është legato e vërtetë. Miti kryesor është që ne kontrollojmë legaton vetëm me gishta. Por kontrollimi i legatos vetëm me gishta shkakton tension dhe shpesh një tingull ndoshta jo të dëshiruar për atë pjesën që ne luajmë. Nëse dojmë me zbut atë legato, respektivisht notën paraprake me shumë makadale, ne vetëm me gishta është e pamundur me bo sepse kemi pas kontraksion edhe të gishtit që ka lujt veç, edhe gishtit që luan, dhe në njëjtin moment ky gisht për shembull duhet të luaj forte, ndërsa ky duhet me shu kadale, që është pak vështirë për sistemin tonë nervor. Miti i dytë është që mujmë me bo legaton përmes overlapping keys, do me thonë nota e parë më majt, e dytë derisa të ndihet e dyta, më kriju një disonancë dhe mandej me lshu, mandej disonanca tjetër me lshu, në këtë mënyrë me konektu tingullin me tingull. Kjo edhe funksionon në repertuarin romantik, mirë po vetëm të ato pjesë cilat janë shumë kadale, shumë të kadalshme, kantabile edhe mundet më përdor, por çdo gjë që ndodh në tempo pak më të shpejt është e pamundur me kontrollu vetëm me gishta ose me bo overlapping. E cila është zgjidhja? Zgjidhja është ajo për cilën ka thonë Claudio Arrau, music flows through wrist. Do me thonë muzika rrjedh në nyje. Lëvizja e nyjes e mundson që pas notës së parë, kur ekzekutojmë notën e dytë, pa angazhimin e gishtit paraprak, nyja me çu kadale këtë tast, në mënyrë që damperi me prej kadale telat dhe bëhet një blend shumë i vogël, jo sikur te overlapping ku një disonanca, por derisa krijohet tingulli i dytë, tingulli i parë vetëm mbyllet. E mira e kësaj është që neve nuk na vjen një aktivitet muskular përmes fleksorëve, por
në këtë moment, unë nuk peshtrongoj gishtin e parë, po nyja, respektivisht lëvizjet horizontale mbrana dhe djathtas, dhe nyja si unifikimi atyre lëvizjeve e mundëson lëshimin e kadalt të qekanit në tela dhe ajo krijon legaton perfekte. Dhe kjo është shumë e rëndësishme me ditë, andaj pa përdorimin e nyjës nuk ka legato. Du me thonë, ose ka legato, po nuk tingëllon legato, sikur për shembull. Arsyeja pse nuk tingëllon legato është se atëherë është e pamundur me barazu fuqinë e gishtave edhe vetëm lëvizjet horizontale mrena pianos dhe djathtas majtas, cilat unifikohen me nyje, vetëm ato mujnë me balansu fuqinë e çdo gishti në mënyrë që gishtat të jenë të barabarta. Dhe më konë dhe me thonë, nyja e mundëson këtë legato dhe nyja duhet të jetë faktori kryesor në zhvillimin teknik.